Po edhe unë për mos pengu aty në për çdo lojë, mundona çdo lojë, të paktën Liverpoolit me dal jashtë edhe me me shiku jashtë. Kur ke kjo koha pandemisë dhe rifillon lojt, po na ishim të mbyllun, u kriju një farë situatë shumë e vështirë në shpesë, unë kur ka futbolin bërtas, shaj, e hupi pak vetën, po adim se jenë bëti fazë, si me thonë bëti fazë përshka pasionin, se dip se jenë bëti fazë mas pare, po tifus laku, lojt të Liverpoolit ndimojnë shumë psikikisht. Pak të njëherë një javë, unë shkarkona për çdo problemi të punës, ku di për çdo problemi, të pak të ikom 2 orë, ku dalë, koncentrona futbol, ka pak bërtas, ka pak nëj, edhe është pika lezetit me qenë tifos. Është terapi e mirë, radhësht. Sa interesant që për shëpë i këti kanë vështrime shumë interesant me këqyrë kështo si terapi, pasionin ose tifoz lëkun. Adin që është kom fillu me menu, kërë kom pasë është shtrajt është me qenë tifoz. Me qenë tifoz është sport shumë i shtrajt, që du është me shku, me bje bluza, të këto. Edhe shpeshe kom menu pëse po bëj ka shumë shpenzime, edhe e kom kuptu që diçka të mirë po i bëj veti, si me thonë në këtë aspekt. Më dojnë një milion tënë që jëmë pasionant në këtë... A kini qenë nëjëherë krejtë familja bashkë? Jo, në Liverpool s'kemi në brejme shku krejtë familja hala, përshka këse është në Anglija dhe zhjithmon të lëshja me vizat Anglisë është pak ma... Plus që futbolë i zakonisht është në kohë në shkollave, si me tonë është mekanizm pak ma i komplikum kjo farpune, po duhet pa qarë.